I kanë 47 atje. 47. Djali o i le mi rritë në Gjermani, s'jam murë me një atje, atje dy djelë i kam, edhe që i kënë, edhe dy djelë i kam, ata janë me firmë vetë atje djelët. Qito e kom shitë sot 3.000 euro. 3000 euro. Po, që që të rushën. 900 kila ardhë. 900 kila. Po, 10 copa. 10 copa i shitën ngusht, Po. a? Po, jo, kjo erdhë vetë. Vet, a? Freiwillig si thojnë gjermanët, vullnetare. Ja kemi nisë me një. Me një. I kim ble, tani i kim ble ka 5 a 6. Mi si marrë në për katunën, si marrë në për sherë, si marrë. Po pi merr ti, pi merr krejt vogël kur ti janë, a? Po të vogël i marrë. Edhe i rrit, a? Po. Po im konë smut pi zemre fort, e mi patë njëjtë. Edhe Tani, tash mirë punë. tash mirë, a? Po, mirë. Këto e kum shit ka 470. Sa kila mi boz? I ka 620 kila. 620. Po i kemi investu, një herë mas poj 20.000 euro, tani ka dalë dalë, shkoj. A i keni nxjerrë investime deri tash? Po, mirë, nxjerrën. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Shushicë e Ulët edhe jena taku me Bacin Din. Se fedin po Din, a? Po. Ma omël, a? Po, ma omël. Ma omël. Qysh je Bacin Din? Mirë, baci. Me shnet? Mirë ka dorë zotë. A po bo puna? Tana, Në të ishat punës, a? po në teshat punës. Me vjet për pak së në ta qëllova. Po. Synin Grep, grep. A po na kallzon çka ke tu bo sot Bacin Din? unë e kjesht qitu të kafë qitu të këshyrë ka pak, të i rahatu. A po morë mira atu? Po, qitu po më një madh djali ka pak, e, qitu. I zoti djali, a? Po, A, të kish gati, a? e, A po, na thot që soja keni nisi, frekja kishin këto që një vetë e ke. Që një Po. vit. Ka ju erdhë kjo ide, ka Po, lindi dëshira me ky- ja nis. Djali o i le mi rritë në Gjermani, s'jam murë me një atje, atje dy djelë i kam, edhe që i kënë, edhe dy djelë i kam, ata janë me firmë vetë atje djelët, edhe ky e kon aty, po nuk djeshti lak më i marrë më najtë me neve këto. A ti veç u pa të kthy, a? Po jem kom kthy në 2002 unë, E- po tani apet jem kom shku, Okej. po këtu ma shumë rrim me gru, Edhe kjo desh më kthy, a? po jo ky erdhë vetë, Vet, a? Freiwillig si thojnë gjermanët, vullnetare. Vullnetar, Po. a ta është u bo edhe ky katunar, a? Po këtu i shkon enët, bën edhe mjete që su, Po, pi Gjermani, po me rëndësi traktorët. këtu. Po këtu. Që një E vjet. tash ja ka nis me viqa. Tash me viqa, a? Bravo i koft, pi I ka që do Gjermani. një 48 a Veç i 9. marru, të në të mirat veç i marrushën, pak, a? Po, si s'ka marak me... S'ka marak, s'ka. Mja dhonë vetit fort nalt. Ani, inshallah, që ashtu i shkon dajmë, si mos t'ja jap nalt, ka dhe shka tani. E që tu do mjetet i kem, me bujqësi mirëm qëtu. Ja, që një vjet, a, Po. me sa e nis bëcidin? Ja kemi nis vitin e ka, bashkë që tash bëhet një vit. Me sa copa e nis? Ja kemi nis me një. Me një. I kim ble, tani i kim ble ka 5 a 6. Vi si marrë në për katunën, si marrë në për sherë, si marrë. Si mera? Jo, në për këtu, Hajde, hajde shkojmë në për shohim. pazare si marrë. Hajde. Ju po punoni për mesh, do më thonë. a? Po. Edhe Sa i ki? i kanë 47 atje. 47. Po, 7 atje. Kejt viqa, a? Po, viqa, një 5 mështjerat barë si kom. Ta sopa. 5 sopa. Po. Hajde. Por e njënë e goditi një qëtu e murë, Ka sa pi merr ti, pi merr kejt vogël kur ti janë, a? po të vogël i marrë. Edhe i rrit, a? Po. Perfekt. Që ta, a, këshëre kë, me drella këka kjo, a? Po. A po ta dën? Edhe, po, A? ja, e punoj me vullnet, a? Pleq një qëtini djalit mi vesh shizmë, Jo, këto i kom pasur në boci, Sa i ke për para i kom pas para 5 vjete. Po im konë smut pi zemre fort, e mi patë njëjtë. Edhe Po tani, tash mirë punë. tash mirë, a? Po, mirë. Si i kom pas? Je shtrëngu? Po, mirë. Si kur punoj, jam ma lustik, si thojnë gjermanët, ma i... Ma e mon vetën, a? Po. Bravo të koft. Me rëndësi s'po dorëzohesh. Jo, valla, dhe, që ka thonë i lumi Zot? Ja, s'uni ikmi caktimit, vallaj. Që i kum morë edhe, që tash s'kum pas vend, Po. që në kulicë, këto qiti mirë, qa si vend s'kum pas, kum Qa i mu që jugu. s'ke po zven që të pimon, a? Shtallën e kam 40 metra katër. Perfekt. Këto e ki të në erit, E jo, ja, kum maru e këto. ke maru frek, a? Që edhe këta këtu, Okej. Cillë ti ki matri, që ta, a? po që ata më të rritë. Që ata sa i... Që ta sa i ke marrë, a? Po. Perfekt. Allah, të mirë po dokën. E si t'ju qeq mirë, tani bon edhe ma të mirë. Perfekt, hajde vazhdojmë shumë pjesën tjetër. Që tu më ka du mi hjek, që ta si këm pos. Rotobollat, a? Po, rotobollat. E, si këtu hi me traktor e kom thy, ja u hjek me traktor jo qes me hongër. Me traktor i qet me hongër, me traktor me mledh. Po, plehën e këtu. Plehën, po. 24 orë ju qes. Natë ju qes dhe nesër me mëngjes ju qes, po. Bravo. 24 orë. Ti veç me mashi Po. ki punë, a? Po. Edhe... Atë hiti qej. Hajde. O, po, po. Tu gjale. A, që ta... O, rësh. Tu shpit. Tu gjale. O, Që ta ku kam bo gati mu hek, a? po, kismet. A, dhe në saj mëlla i Hajde. madh. Që qaj, kur kom fat atje, që kom jek qitë aty ferma e Dinit. Ferma e Dinit. Po, afro 900 kila ardhë. 900 kila. Elhamdulillah. Që ku shun aty, ferma e Dinit. Po, ferma e Dinit. Edhe kalendarin. Edhe pas ka pas qafën, hop, hop, hop. Jo, që, atë që Jo, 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 më Po, jo, Dej, ai, do më thonë ti i mon dej të rritën mirë, nuk i shet viqa. po, ja, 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 ja. Këta i shes, pej 500 për pjesë. Pej 500 kilave për Po. pjetë, a, që ky ku ka i madh. Që qito e ka morë, e ka godit njeri, vjen, ka pos dillën me pre, po, nuk ju bo puna, E shtyti pak, a? Po. këto e kum shit ka 470. Sa kila mi pas? I ka 620 kila, 620. po. A i ka 670, jo? 600, Po, gati 3000 e pas kam rriqi kjo, a? Desa të merr ai, hyp 650. Qito e kum shit sot 3000 euro. 3000 euro. Po. Qa që të rushën. Qu në që kem? Egzoft, Qu, baba? egzoft pronar i ri. Qu që kem? Ti a pishet na për njerëz, pa ciden, Po, vinë gjinja. a i shet na për mishtore? Ja, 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 po, mishtoria vjen i merë, është që të një i Alajdarve, Arbeni. Po? Ai mi ka morë herën e po, në gusht, i ka Gusht? morë, po, 10 sopa. 10 copa i shitën ngusht, Po. a? Ka sa shku? A? I shku ka 4 euro i këmë thonë. Ka 4 euro. Po. Kejt për mi 500 kila, a? Po. Perfekt. E këtu i kom tanë na, këtu ranë. Kjo është, nështë, po është pak ngusht, e këto Ja, e mirë kom ku ka, s'ko ka ngusht. me atë miksierin ju hi me traktor mena, Loqe, por po. mas atje me nërpaju ja Mi plejnë e pastru, heku po, e pastroj, perfekt. me traktor e pastroj. Edhe pa që e pas ke pa ciden. Mënua me mojt, po... Era nuk rryma- po vika. Jo, valla, Era nuk po vika. jo. Perfekt. Ush, po. A, gjalam. Që ta Oj. si zebra në vera, a? Ha? Që ta si Jo, zebra tash, në vera. që tash për vit ri këta, si kush don, veç për grun kulloma që ju qesë dhe ka pa krune. Tokën? Tokën kem tokë edhe marrë me qero. Po, a pe punoni që? a? Po, edhe është puna si që ati që t'ja dhonë, ja dhonë me garancione. Po, a? E ka bio si do një. E, A pja vlen mu marrë me këtë punë? po ja vlen, pse nuk ja vlen? Pse më thonë pse s'ja vlen? Nuk ja vlen si je në shpitone, zotni je në shpitone, po nën kur dush, që është kur dush. Unë që është kur dush, kur ti je zotni në shpitone, pse më mbrogu dikush mu, shembull anej anej, jam në familje tam. Unë në Gjermani para luftës 22 vite kom nejt, 2002 herë kom shku krejt Gjermani, me fëmijë me krejt. Tar djali i vogël, ky nuk ja don Gjermaninë. Nuk ja don. Ja. A pja don, a po priton mu marrë me këtë punë? Hiç nuk Hiç. kujton. Ja. Tash i kam edhe tjera atë kohë. Hajde i shohim edhe tjerat. Sa kënë këtu? Që atje janë 47 copa, janë krejt typën si promi ku morë edhe një 10 copa. 11, 11 i ku morë. Po, a? Po. Këtu të voglit, a? Po. Hajde i shohim i të voglit. Jo këtu janë, që atje do i këm përzi. I ke përzi. Po, qunët. Këtu e kanë, qove! Qove! Ah, Hori! perfekt. Hu! Uvet! Këtu, po, Mirë. që ta i kum, tash ti këta rritën. Hajde, babane, hajde që kem. Ti mirë që i merë vesh në për katune. Po, në she, atje në pjellë, se nuk i marrë. Pse si, po ka smuja. Edhe një vit shembull, unë me qunë në pjacë me shit. Le të bë sa të bën, nuk e kthej më në shtoll. Nuk e kthem, Ja, a? Kur- jo si marr, merr ty li farë virusi. S'ki faj. Kur të bëj men, thuj Po, me hek. Qitu, Perfekt. qitu e kam që farë kerroci, qitu, po më do të me hek pi këtuit për punë. Si kam mak më konë pas. Sa investove kur erdhët, pa të sedin? Kuj, po i kemi investu, njërë mas poj 20.000 euro, tani ka dalë dalë shkujnë. Tani ka dalë dalë. Po. A i keni nxerrë investimet dhe i tash? Po, mirë, nxerrën. Perfekt. Po, si nëse donë me Me punu? Me punu. Qëto e kom punu tash për jashtit, një 32.000 euro e kom murë, so? 32.000? Po. Kë? 100 punë i kryna? Po, tana. Shka të vyna? Edhe tjetër e pota, po e muri djali mis, ja dhe djali që aty të traktorit. Tre traktorë i kam, që të mjetë i kam këtu, që atje, që ko i kam, si ja u bëj blojën mena, visha. Perfekt. Bi që tu, katonar. Katonar s'ka, ma mirë katonari këtu i të si Gjermonijës. Si që to, e kom odë, kom dosh me maru. Odë këtë dosh me maru. Po si na, ona jo, lujmë kapuqa shumë. A po lujnë e po, qa? A piknon e heq? Ka pak po. A? E unë veç për shuk, si unë s'ka nevojë, po veç për shuk. Që shumë këshe kënë mu për? A, gjësyrë, vëllë. A, hajtë kënojmë një herë, llogarit e që mujtë. Ja, nuk muj. Dhe? O e ndriti i madhe i mirë. Që... E, që tu i kam, që tu janë shofar. Këto mullinet e këtu i kam. Kejt tua, da? Po, sa tokë pi punon? Ha? Sa tokë i ki që tash i kom mjell një 10 hektar i kom mjell misër, e kësi farë grurë, edhe misër tani mjell një 4 a 5. Si nëse e vendosi me zgjenu, se e kam njetë me zgjenu, si jem shnosh po. Dhe në sot doni me qu? Vallaj, si muj du mu hypë dhe 100. Dhe 100 po, me emër të Zotit. Inshallah. Sa është 50 që hypë? 50 që vish po. pas kam rri. E, nëse mujmë. A po moni mi junajt gati dy vetë? Mërë valloj, po, si qyre me mëngjes unë, mirëna, dhe në mëngjes njesit s'mirna me tu mo. Po, a? Ujtë e kanë. Veç i qetë shumë njëherë për po, gjithë ditën edhe, po, ujtë e hajnë sot hajnë. Ujtë e kanë. Mi lëshu nuk i lëshoni. Ja, këtos. Si të shtale, këm maru edhe për para, ka që një 15 vjetë që këm maru. Për para i këm pas lëpt, po kesh pak pa qef, i hoqë ndjetë, edhe u dëfë qështu. Që së tash e këm maru. Që tash, a, e po, gëzofshi. Faleminderit. Inshallah, keni vesh momente të mira në to. Inshallah. A u mush, kish nis më mush, kish po, nis. Po, e qatë bazen të fëmive të vogël. Edhe po, nipa, po, mesa, nipa, ja, po maru mesa tash po, këtu bo, pjerani latë kësë. Po, si kam, janë, po tash ti, tre, nën nipa. Nën nipa. Po, nipa mesa. Po. A pido ma shumë nipa da djemë? Po, vallaj, ma shumë tash thëmija e adips, që është? Thë ke baba këty në Rahmetlia, thë ke baba, thë ke ma fort, thë ke pedu thëmin tënë si ty. Si aj tash është mjolta e mjoltës. Po, a? Thëmija është, thëmija i thëmis, mjolta e mjoltës. A di pse të ka thonë që është? Se ai janë nxjerr hakin. E, sha zëtëm, që është? Edhe ti për që ato i dëtë se po, nipa ta nxjerrin hakin. Unë i du fort, edhe më dojnë. Inshallah rritëm me të Më dojnë, falë njerëz për çdo njënë, si për djelve, si për qike, si për rejav, më respektojnë e më dojnë fort. Shyqyr, po. elhamdulillah që i ata, unë kur të punoj, punoj me vullnet. Bravo të koftë. Na të falemdrojmë shumë, batë Faleminderit edhe për juve. Shumë nejt alo, po ju ku këshi përgu. Kini morë ku. Faleminderit shumë. E kini orë këtu, muj mi u përshëndet. Kaj kafe, muj mi au porosit, mi au qitë. Faleminderit, Allahu që përbleft. Amin ja Rabbi, edhe ty. Shihem për ty, inshallah. Zonë si një mirë, e njera ju rritë të muhabetit. Faleminderit.